Shikues nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin Betimi për Drejtësi. Një ndër segmentet më problematike në të cilën shtrihen veprimtaritë korruptive në sektorin publik, padyshim se është edhe fusha e prokurimit publik. Në këtë drejtim, transparenca dhe llogaridhënia para publikut vazhdon të mbetet serioze dhe duke mbajtur larg syve të gjitha proceset që ndërlidhen me prokurimin publik, ngriten dilema të shumta për keqpërdorim të parave publike. Sonte do të debatojmë për fushën e prokurimit publik, për transparencën dhe llogaridhënien në këtë fushë. Sa kanë qasje publiku në procedurat e prokurimit publik? Sa janë transparente dhe llogaridhënëse zyrat e prokurimit publik? Çfarë po bën shoqëria civile për të mbajtur transparent dhe llogaridhënës zyrtarët në fushën e prokurimit publik? Sa është e vështirë që hulumtuesit dhe gazetarët t'i qasen informacioneve dhe dokumenteve në fushën e prokurimit publik. Për diskutuar për gjitha këto, sonte kam ftuar mysafirët e mi të cilët janë zonja Mexhide Demolli Nimani, drejtore ekzekutive e organizatës FAL. Është zotri Sami Uka, antar I bordit të KRPP-s. Përshëndetje, mirësevgjë. Është zotri Jusuf Zena, hulumtues nga organizata Demokracia Plus. Dhe është Besnik Krasniqi, gazetar në kohën ditore. Përshëndetje. Shikues nderuar, para se të vazhdojmë me debatin në studio, ju ftoj fillimisht të ndisni rubrikën e monitorimit të rasteve të korrupsionit të përgatitur në të gjitha gjykatat themelore të Republikës së Kosovës nga hulumtuesit e emisionit Betimi për Drejtësi. Ekipi hulumtuesve të emisionit Betimi për Drejtësi gjatë javës së kaluar prej 17 deri më 21 shtator kanë monitoruar 23 seanca të korrupsionit të caktuara në gjykatat themelore të Republikës së Kosovës. 14 prej seancave të caktuara janë mbajtur, ndërsa 9 seanca janë shtyrë për arsye të ndryshme. është numri të akuzuarve në këto rast të korrupsionit. Prej tyre 17 persona I takojnë profilit të ulët, 30 persona I takojnë profilit të mesëm dhe 4 persona I takojnë profilit të lartë. Mehmet Nimani, akuzuar në cilësi të inspektorit të administratës tatimore të Kosovës, është liruar nga akuza për keqpërdorim të pozitës zyrtare. Gjykata themelore në Prishtinë mungesë të provave e ka liruar nga akuza për marrje rishfet inspektorin e administratës tatimore të Kosovës Mehmet Nimani. Sipas kryetares së trupit gjykues Naime Krasniqi, Jashanica nuk është provuar se I akuzuari e ka kryer veprën penale që I vijej në barr. Mehmet Nimani akuzoi se në vitin 2014 me qëllim të mosveprimit në kuadër të detyrave të tij zyrtare I kishte premtuar të dëmtuarit Gëzim Fana se do t'ia zbut dënimin e tatimit. Me këtë rast ai pretendohet se kishte pranuar përfitim material nga I dëmtuari Fana në vlerë prej 1.000 eurosh, duke kryer kështu veprën penale të marrjes së rishfetit. Ish drejtori I arsimit në komunën e Drenasit, Sadik Tahiraj, u shpall fajtor për keqpërdorim të detyrës zyrtare. 6 muaj burgim me kusht ka shqiptuar gjykata themelore në Prishtinë ndaj ish drejtorit të arsimit në komunën e Drenasit, Sadik Tahiraj, I cili akuzoi për keqpërdorim të detyrës zyrtare, por ky dënim nuk do të ekzekutohet në afat verifikimi prej 2 vjetësh. Aktgjykimi është shpallur pasi paraprakisht gjykata e ka aprovuar marrëveshjen për pranimin e pajisisë që I akuzuari Tahiraj e kishte arritur me prokurorin e rastit Arjan Gashi. Pjesë e kësaj aktakuse ka qenë edhe ish shefi zyrës së prokurimit të kësaj komune, Mehmet Rama, por ndaj tij prokuroria kishte hequr dorë nga ndjekja penale. Sadik Tahiraj dhe Mehmet Rama akuzoheshin se në vitin 2014 kanë keqpërdorur detyrat e tyre zyrtare, duke mos respektuar procedurat e prokurimit publik lidhur me furnizimin me vaj. Sadik Tahiraj dhe Mehmet Rama akuzoheshin se në vitin 2014 kanë keqpërdorur detyrat e tyre zyrtare, duke mos respektuar procedurat e prokurimit publik, lidhur me furnizimin me vaj për ngrohjen qendrore të shkollës fillore të mesme të Olët Rilindja në fshatin Dobroshec të komunës së Drenasit. Gjykata themelore në Prishtinë ka konfirmuar aktakuzën për pjesën e 3 të rastit të njohur si Stenta. Kështu shkalla e pari ka refuzuar kërkesat për hudhje të aktakuzës së ushtruar nga ana e të akuzuarve, ndaj të cilëve rëndojnë akuzat që kanë të bëjnë me veprat penale, dhënia rishfetit,
trajtimi pa ndërgjegjshëm mjekësor, ushtrimi kundërligjshëm i veprimtarisë mjekësore dhe farmaceutike dhe shmangja nga tatime. Gjykata e apelit në Prishtinë e ka liruar nga akta akuza Emen Beqirin, ish drejtori krimeve ekonomike, me arsyetimin se nuk ka prova që dëshmojnë se ai ka kryer veprat penale, keqpërdorimi i pozitës apo autoritetit zyrtar, pengimi të provuarit dhe mos lajmërimi veprave penale apo kryesve të tyre. Për dallim prej Beqirit, apeli ka kthyer lëndën në rivendosje në gjykatën themelore në Prishtinë për të akuzuarin tjetër Rahem Hashimi, i njohur në publik si seksere. Shikues nderuar, po kthehemi me debatin në studio dhe fillimisht kisha dashur një koment nga zoti Uka në lidhje me atë se sa janë transparente dhe llogaridhënëse zyrat e prokurimit në institucionet publike. Faleminderit për ftesën. KRPP është organi legislativ në kuadër të Republikës Kosovës, i cili e menaxhon në një farforme e përgatit legislacionin, rregullon sistemin e prokurimit publik Kosovë dhe monitoron zbatimin e tij. Gjithashtu, së fundi me aplikimin e prokurimit elektronik, KRPP-s i është shtuar edhe një sektori tjetër që është ofrimi i shërbimeve për palët e interesit, për autoritetet traktuese dhe operatorët ekonomik. Dhe ndërsa që kjo gjë e ka bërë që sistemi i prokurimit publik të mundësohet një transparencë më e madhe në kuptimin e asaj që ju pyetet, ndërsa lidhur me komentin se sa është prokurimi publik transparent, unë mund të them se sistemi i prokurimit publik në Kosovë, me përgjithësi plot të them, është njëri ndër sistemet më transparente, jo vetëm në vendet e regionit, por edhe në Bashkimit Evropian, duke pas parasysh disa fakte të cilat nëse mund t'i përmend. Për shembull, në vendin tonë, sipas ligjit të prokurimit publik, të gjitha aktivitetet e prokurimit që kanë një vlerë mbi 1.000 euro janë transparente, publikohen dhe të gjitha komunikimet në mes operatorëve ekonomik dhe autoritetit kontraktues gjithashtu janë publike. Të gjitha vendimet që autoritetet kontraktuesi marrin lidhur me këto aktivitetet prokurimit janë publike dhe janë transparente. Prandaj mund të them se sistemi i prokurimit publik është mjaft transparent dhe mjaft efikas në këtë drejtim. E transparenca është njëri ndër barometrat edhe njëri ndër parimet bazë të secilit sistem prokurimi publik me të cilën matet efektshmëria një sistemi të prokurimit publik. Pra, shumë vende të botës e vlerësojnë se sa një sistem është efikas me matjen se sa është transparent. Edhe neve jemi shumë të kënaqur se sistemi i prokurimit publik Kosovës e ka arritur një transparencë maksimale, e cila në shumë vende të tjera nuk është. Folëm domethënë për një segment, folet në fakt zoti Uka, që është transparenca, mirë po kur flasim për llogaridhënie, sa ka llogaridhënie në zyrat e prokurimit publik, sepse vazhdimisht gjitha raportet cilat vijnë prej monitorimit të organizatave vendore, po ashtu edhe prej atyre ndërkombëtare, të cilat konstatojnë se veprimtaritë korruptive janë kryesisht ato që shtrihen në zyrat e prokurimit publik. Po është një përkufizim i përgjithshëm kur fol për prokurimin, sepse njëra ndër mundësitë më të mëdha për të korruptuar është veç qenë pjesëtari i kësaj i prokurimit publik. Mirë, po nuk do të thotë se kjo është vetëm një faktor i cili duhet të jetë parasysh. Sistemet dizajnohen në formë që institucionet përkohëse ofrojnë një sistem të rregullave të cilat e mundsojnë që autoritetet kontraktuese, zyrtarët e prokurimit mu ditë se si kanë vepruar. Pra, është një sistem i cili përcakton rregullat e lojës dhe përcakton se çfarë duhet dhe çfarë është e domosdoshme të bëhet. Pastaj është një sistem tjetër që është sistemi i kontestimit, që duhet tjetër një palë dytë e cila mund ta mundsojë këtë, që është operatorët pjesëmarrës në procesin e prokurimit, dhe ata duhet kërkojnë përkatësisht shoqëria civile, qytetarët, institucionet tjera, të kërkojnë nga institucionet përkohëse llogarinë për një aktivitet ose për një veprim ose për një mosveprim të caktuar. Në këtë drejtim, në raport me KRPP-n, institucionet janë përgjegjëse, i japin llogari, i respektojnë rregullat tona të cilat neve kemi vendosur, i respektojnë rekomandimet të cilat KRPP jep, sugjerimet të cilat ju jep atyre për ndryshim të kushteve të nderuese ose për ndërmarrjen e veprimeve të caktuara, ndërsa në raport me institucione tjera, unë besoj që nuk muj me folon si KRPP, sepse duhet me i pyet ata. Mirë, do të flasim edhe rreth KRPP-s edhe krejt kësaj, po besoj edhe me përfaqësuest e tjerë që janë sot pjesë e panelit. Kisha dashur me vazhdu me ju, zonja Nimani. Ju si organizatë merreni me fushën e prokurimit publik. Së fundi e keni publiku portalin
e prokurimit të hapur që mundëson qasje në informacione të ndryshme rreth prokurimit publik. Sa është transparent prokurimi publik dhe sa kjo ka mundësu që me urrit transparenca? Atëherë Betim, lëvizja falë që nga viti 2010 ka më bërë monitorimin e prokurimit publik në Kosovë dhe është një punë vazhdimësi që ka ndodhur deri tash. Si rezultati punës sonë të monitorimit qoftë dhe avokimit në legjislacion, po dhe monitorimit procedurave direkte, ka një rritje të transparencës dhe si që tha dhe zotëria nga KRPP-ja, është rrit transparenca sa i përket legjislacioni ja u mundësën e ofrën këtë transparencë. Në këtë kuadër, lëvizja fol gjatë 2 viteve të fundit ka bërë përpjekje të ndërtoj portalin Prokurimi Hapur. Ky portal është marrë si model nga portali kontrollat publike të hapura në Slovaki, që është portal nga Transparency International. Para se do të bëja një përmbledhje se çfarë përmban në detaje portali, në këtë rast do doja të falenderoja në këtë rast USAID-in për mbështetjen financiare që ka bërë përmes programit Komuna Efektive, Transparente dhe Llogaridhënëse. Dhe në njëjtën kohë edhe Komisionin Rregullativ të Prokurimit Publik pa mbështetjen dhe gatishmërinë që kanë treguar këta që ky portal nuk do të funksionalizojë dhe nuk do të ishte i tillë çfarë është. Qëllimi i këtij portali ka qenë dhe është vazhdon të jetë që të ndikojë në rritjen e transparencës dhe llogaridhënies së shpenzimit paras publike. Përmes këtij portali publikon informatat për kontratat, do të thotë mbi kontratat që lidhen institucionet publike me operatorët ekonomik, ku atyre ju ofron informatat e detajuara për kontratat në fjalë. Aktualisht në këtë portal janë 8904 kontrata, janë të përfshime do të thotë, dhonat për kontrata, janë 2325 furnizues apo biznese dhe janë 213 blerës apo autoritetet kontraktuese, në këtë rast institucionet e Kosovës. Kjo është arritur duke i grumbulluar dhe strukturuar informacionet mbi kontratat publike të publikuara nga platforma e prokurimit publik e menaxhuar nga Komisioni Rregullativ i Prokurimit Publik. Të dhënat në portal paraqiten në një mënyrë miqësore për përdoruesin duke ju mundësu gazetarëve dhe hulumtuesve, bizneseve në të njëjtën kohë dhe hetuesve të eksplorojnë lidhjet interaktive midis shpenzimit të paras publike, aktorëve publik dhe privat. Portali Prokurimit të Hapur ka potencial transformues në promovimin e llogaridhënies dhe luftimit të korrupsionit këtë drejtim. Ky portal lehtëson aktivitetet, siç e thash, monitoruese qoftë gazetarëve, qoftë edhe të organizatave të shoqërisë civile. Çështja në informacionin ndihmon publikut në këtë rast që të përcjellë se ku po shpenzohen para dhe cilët janë përfituesit, në këtë rast kompanitë që marrin më shumë të tendera prej institucioneve. Dhënat në këtë portal janë të qasshme për përdoruesit në një format të lexueshëm dhe duke ju lejuar atyre të analizojnë dhe të përdorin lloje të ndryshme të vizualizimit me qëllim të monitorimit dhe hulumtimit. Të dhënat në këtë portal vazhdojnë të përditësohen në çdo ditë, do të thotë merren në mënyrë automatike, nuk ka nevojë për një fuqi punëtore në këtë rast që të futen dhënat manualisht, ato përditësohen në mënyrë automatike. A ka hala dhëna dhe kontrata tjera të cilat janë pjesë e KRPP-s, të cilat nuk janë pjesë e këtij portali e që do të shihen në të ardhmen që edhe ato të jenë pjesë? Po, në fillim ndërtimit këtij portali ne kemi grumbulluar nga Komisioni Rregullativ i Prokurimit Publik rreth 50.000 kontrata në total. Arsyeja pse nuk kanë hyrë gjitha, kanë qenë edhe problemet teknike që janë shfaqur gjatë filtrimit, kur është bërë filtrimi se çfarë duhet përmbajë një njoftim për dhënie të kontratës. Gjatë filtrimit ka pas mungesa të emrit të kompanisë fituese, ka pas probleme në vlerën totale, e gjona tilla, kanë qenë disa probleme teknike që kanë pamundsuar hyrjen në portal të gjitha kontrata. Fal në të njëjtën kohë duke punuar që të filloj edhe të marrë gjitha kontratat në mënyrë të verifikoj dhe të sistemoj në mënyrë manuale që mas ne të futen edhe ato në portal, do të edhe kontrata më të hershme që nga viti 2010. Aktualisht janë nga viti 2018 dhe do të vazhdoj tutje. Do të thotë kjo përditësohet tuaj se çdo javë me gjitha kontratat që dalin tek Komisioni Rregullativ i Prokurimit Publik. Faleminderit, besoj që do të vazhdojmë prapë edhe do ta elaborojmë pak më shumë këtë pjesë. Zoti Zena, ju e monitoroni fushën e Prokurimit Publik, nëse di më shumë në OSHP.
jeni prezent. Edhe kjo platformë, po edhe në përgjithësi kjo kornizë ligjore që është aktualisht, sa mundëson që thjesht kjo fushë e prokurimit publik, ma problematika në shpenzimin e paras publike, tjetë transparente dhe llogaridhënëse? Fillimisht vetëm me e cek që në kuptim të transparencës kemi ba me të vërtet hapa domethënës për para, tash ka fillu publikimi i planëve prokurimit, që është një avantazh shumë i madh për bizneset, sidomos publikimi i kontratave me ndryshimet e fundit në udhëzues. Përmes platformës e prokurimit janë dosjet e tenderit e një numër shumë i madh i dokumenteve tjera shumë të rëndësishme për monitorim të prokurimit publik. Ajo që po i mungon edhe matutje këtij sistemi është ofrimi i llogaridhënies. Dhe këtu mund diskutojmë shumë se kush janë fajtorët, por që ne po dështojmë në këtë pikë. Kemi dikon rreth 400 vendime për shembull të organit shqyrtues prokurimit që konstaton se ka pas çdo vit, që konstaton se ka pas një shkelje të ligjit prokurimit publik në një aktivitet prokurimit. Mirë po, në lidhje me këta, mungojnë masat disiplinore ose ndëshkuese. Kur flas për masa, fjalën e kam edhe për ato administrative, edhe për masat penale në ato raste kur buxheti i shtetit dëmtohet në masë që e përbën një element të veprës penale. Me mira po ashtu shkeljet të tjera evidentohen nga zyra auditorit, zyra kombëtare auditorit në Kosovë dhe prapë edhe në këtë rast kemi mungesë të llogaridhënies. Kështu që tash besoj që fokusi jonë edhe si organizata ka me kalu prej kërkesës për transparencë më të madhe në kërkesë për llogaridhënie. Edhe matutje kemi çështje se çka të punojmë me transparencën, për shembull, ne do të dënim qasje më të lehtë në dokumentet si urdhër blerjet, faturat, disa raporte vjetore të institucioneve, mirë po që aktualisht, si që përmendi edhe zoti Uka, ne kemi kontratat publike online, edhe kjo përbën një hap gjigant përpara në sigurimin e transparencës, mirë po që tash duhet të fokusohemi që kjo transparencë të shoqërohet me një llogaridhënie më të madhe. Institucionet si prokuroria kanë punë shumë të madhe të bëjnë në këtë drejtim, që t'i përcjellin shkrimet e mediave, t'i përcjellin raportet e organizatave hulumtuese, e pse jo edhe vetë ex officio të fillojnë hetime në ato raste ku vrehet qartë se ka pas manipulime të caktuar përmes aktiviteteve të prokurimit publik. Faleminderit shumë zoti Zejna, natyrisht për këtë pjesën e llogaridhënies, për të cilën ka shumë çka të flitet dhe është një zinxhir që realisht nuk funksionon jo vetëm në fushën e prokurimit, por pothuajse në një pjesë të madhe të institucioneve publike. Po më intereson besnik ju si gazetar me përvojë në kohë, sa keni arritë që në ushtrimin e funksionit juaj si gazetar me pas qasje në dosje të ndryshme dhe në procedurat të ndryshme të prokurimit publik. Edhe ju ka rreth thjesht që së fundi pra këto hapa të cilët janë ndërmarrë që i diskutuan edhe përfaqësues të KRPP-s, por edhe shoqëria civile në drejtim të transparencës, të shfrytëzoni që ta keni më të lehtë ndoshta qasjen në informata të prokurimit. Qasja në këto informata dallon prej kohës në kohë, domethënë nëse i referon kohës 10 vite më parë ose 12 vite më parë kur unë kam nisë të merrem me gazetari dhe të trajtoj tema të kësaj natyre, ka qenë një situatë krejt tjetër. Për shembull, për një tender mbi 40 milionësh ose një kontratë mbi 40 milionësh, unë kam mundur të kem qasje ose të siguroj vetëm proces verbalin e hapjes së ofertave, ku kemi mujt edhe këto në mënyrë klandestine me siguru, edhe me paset cilit ishin ofertuesit dhe kush është pal fitues, dhe në atë rast në kujtojtë storja që pata bo, ishte për zgjedh fituesi i 11 për ka lartësia çmimit, dhe përderisa në këtë aktivitet kishin konkuru edhe kompani që e bënin të njëjtën punë me 7-18 milion euro. Unë kujtohet në atë kohës, unë pata hynë në linqet që i servonte atë kohë Ministria Arsimit, me që bëhet fjalë për Ministrinë Arsimit, dhe dyja linqet që lidheshin me këtë aktivitet prokurimi, sa po klikojnë në të nuk kapi kurgjë. Pra, dinin të bënin edhe këso variantash që formalisht
t'i thonin publikut se këtu mund t'i gjeni informacion, por kur klikoje... S'kemi pas probleme internet, besnik? Ka mundësi edhe kjo. Sot është shumë më ndryshe, me që përgjatë kësaj kohë, përgjatë më shumë se një dekade ka avancu edhe legislacioni, kanë avancu edhe politika dhe tjera, por situata është shumë e keq se sa ajo që e idealizoj zoti Uka për shembull. Unë pak më herët e lexova raportin për Kosovë të Komisionit Evropian, i cili flet edhe për aspektet që lidhen me prokurimin, edhe thotë që janë bërë përparime në legjislacion dhe tjera, por midis tjerash thotë se ka ngecje në lidhje me praktikimin ose me aplikimin e praktika më të mira në këtë fushë, ose diçka tjetër thotë nuk janë përvetësu standardet më të larta evropiane që lidhen me disa aspekte prokurimi. Ju thatë që Kosova përbër një shembull ndoshta që mund të konkurroj me shtete të mëdha të Evropës, por ja që raporti i Komisionit Evropian nuk po e thot këtë. Sot ne kemi prokurimin elektronik që në mas të madhe ka botë qasshme shumë dokumentacione që lidhen me këto aspektet e procedurës e prokurimit, por unë mendoj që portali përbën një mal informatash në të cilin është vështirë të orientohesh. Është vështirë për një gazetar i cili nuk merret aktivisht me prokurimin, e merreni me mend sa do të jetë e vështirë për qytetarët e thjeshtë që t'i qasen gjithë këtij mali informacionesh dhe do ta kenë shumë të vështirë të orientohen. Sa i takon tash portalit nismave tjera të shoqërisë civile, portali, siç e thatë, i ka më pak se 10.000 kontrata, që për mendimin ten janë shumë pak për të dhënë një pasqyrë të qartë për gjitha aktivitetet. Por përbën një bazë shumë të mirë për të na siguru edhe gazetarit, edhe qytetarit, një panoramë edhe për kompanit që marrin të nder, po edhe për institucionet se kujt i japin të nder. Për shembull, me një klikim prej shumë të thjesht, ose me një kohë, nëse ne ndajmë 5 minuta, ne shumë shpejt kemi me pa, për shembull, në komunën e Vushtrisë, se si atje dikun 35 kontrata i fiton vetëm një kompani, dhe tash ti e ki mundësinë me kërku me njëherë se nga është kjo kompani, na dele Vushtrisë. Mundësia tjetër është me këshyrë kjo kompani, prej cilave institucione pas ka fitu të nder. Edhe del që i vetëmi institucion nga ku ka fitu të nder është komuna e Vushtrisë. Pra nuk është asi kompani e profilizume sa kishën me nga institucionet, ose sa kishën me i bindi institucionet me ju dhonë kontrata asaj. Pra ndaj, me një hullumtim fare të thjesht, ose me një kohë fare të shkurt, ti mbrin me demasku kësi situatash, edhe kjo përse që një gazetar përbën një bazë të mirë, shkëndit të mirë për të vazhdu një hullumtim edhe për të parë se kush qëndron pas kësaj kompanije. Ose po e marrë një shembull në Deçan. Aty hina për shembull edhe pash cilave kompani komune Deçanit ju ka dhonë të nder ma shumë. Na dul një X kompanije. Edhe thash, hajtash profilin e kësaj kompanije të shës, se qka është puna asaj, po dalin disa institucione që kjo pas ka marrë, ishte shpëndoma është të harta. Në rregull, ko ka kompanije fort. Edhe i këshyrë kush janë këto institucione, del komuna e Gjakovës, del komuna e Klinës, del Ministria e Infrastrukturës, edhe shka i lidh këto institucione gjitha bashkë, i lidh një parti që qeverizën gjitha. Po tash ju më thoni që jo mërë Gjakovën, tash frikë ka marrë AK-ja ose Klinën tash frikë. Edhe tje ke mundësin me këshyrë vitin kur janë fitu këto kontrata dhe në dalin në masë e ka marrë. Po që kjo është pjesë e kësaj mundësis në portal që... Kjo është mundësia e lundrimit dhe si mund të demaskosh kompani të afërta me subjekte caktume. Do më thonë këtë lidhshmërinë që se ke në portalet tjera, këtë ta ofron ky portal.
Faleminderit shumë zot Gjasi, patjetër me juve do të vazhdojmë. Patjetër. Se u ngritën shumë çështje që përmesoj. Unë edhe një herë kam përmendur në medium tjetër që na kur nuk pretendojmë se kemi një sistem perfekt, sepse perfeksionizmi është gati thjesht i pamundur. Por nëse hyni në analizë më detale të sistemit prokurimit publik, unë ju garantoj dhe muj me siguru çdo njonin që kjo mund më vërtetu, në është sen që s'vërtetohet, na këtu nga kemi, se sistemi i prokurimit publik ka qenë mbetet posaçërisht tash, është një ndër sistemet më transparente në Bashkimin Evropian. Unë pjë sigurisht. Interpretojmë edhe këtë fakt. Vetëm edhe këtë fakt. Pse prokurimi publik përbën burimin kryesor të korrupsionit në Kosovë? Po gjithkohë botë është, jo vetëm Kosovë, sepse është njët i mundësi. Besnika, po, unë për thëmë, ju përfoni për disa sene ndryshme, për një herës, edhe më thejna nuk mujna me më kur farë analizë. Nëse s'kemi problem me profilimin, nëse flasim për sistemi... Se kemi burim të korrupsionit. Lutem, po a gjithë mund kome mbet burim i korrupsionit. Besoj këna me dojnë fund të absolutikisht, po, folim sa duqna, unë po foli për sistemin. Sistemi prokurimit publik Kosovë, a di pse është transparent. Thashtë njerë, sot nuk ka as edhe një dokument i vetëm, as edhe një vendim i vetëm, as edhe një veprim i vetëm që merret në zyret prokurimit që nuk është i qasshëm për këtë që ka interes. Pra është publike, pri zyres tonë, cilës duhet zyre, ti mundesh me hedhë pa portalin e folit, portali folit absolutikisht që pajtona që avanson këtë sisteme, mundson më lehtë, më thjesht, më shpejt, mundesh me bo filtrimet të ndryshme, por të gjitha, ku i kanë morë të dhonat? Na kemi bo edhe ma shumë se sa që përmenet çështën e portalit. Me ndryshimet të reja e të fundit ligjore, në kornizën e ligjore, ne kemi bërë që autoritetet kontraktuese në një box, në një kuti, ti publikojnë vendimet për të gjitha aktivitetet mbi 1.000 euro, 1.000 euro, dhe në vendim të autoritetet kontraktues, para se të këtë formën e plotëfuqishme si kontrot, aty përveç që publikojnë vendimin me të gjithë operatorët ekonomik pjesëmarrës, aty publikojnë tash edhe letrat standarde njoftuese për se cilën prej këtyre, dhe ju mundimi po si media, si shoqëri civile, se çfarë letre standarde për tenderuesin e eliminuar i është dërguar dhe cila ka qenë arsyetimi për refuzimin e tij. Pra, unë ju garantoj, ju siguroj që nuk ka edhe asnjë element që ekziston që nuk është më publike. Prandaj për neve, unë po flas si KRPP, është me kriju një sistem transparencë. Dhe kjo moten sistemet ku do në botë. I vetëm indikator motet me këtë. Ndërsa në kuptimin e implementimit praktik në realitet, që ka ndodhë në Gjakov, që ka ndodhë në Klinë, që ka ndodhë atje, mbetet detyre e të gjithve atyre që merren me fushën e prokurimit publik. Edhe mediat, edhe shoqëria civile, edhe prokuroria, edhe agjencioni kundër korrupsion, çdo kush sot e ka mundësinë pas një shpenzim... Dokumentin kryesor se kemi, kontratën e... Absolutisht dhe kontrata është publike. Po mirë tash... A jenë kontratat e mdhose, gjithë kontratat... Gjitha? Gjitha. Edhe kontrata me Betelenkën, edhe kajtë kontratat? Po flasim prej një shtaturit të kënej, kemi hirtë në humëna. Shqeqani, unë thash, para 3 viteve, para 5 viteve, në sistemi e prokurimit publik ka ndryshime tjera shumë pozitive. Nëse ti të institucion që prej sot do të hapim kontratat dhe publiku do të ketë qasin e të, me siguri që institucioni ka me pas ma shumë vëmendje tash, që ka bën tash e tutje. Po nëse ti institucioni t'ja fsheh kontratën me Betelenkën, ose kontratën me kontrata tjera të kësaj natyre, atëherë... Jo, përmeni cilat tjera. Nuk është... Besnik, tutem. Ka kontrata shumë të mëdha. Për që 10 vitet e fundit, në prokurim publik Kosova, njëhet, sistemi prokurimit publik i Kosovës është një sistem që ka dokumente standarde. Dokumente standarde përbëhet për 3 pjesëve. Për çdo lloj procedure, edhe pjesa e dytë ka të bëjë saktësisht me kushtet e përgjithshme dhe veçanta të kontratës, të cilat janë publike. Edhe ato, çdo operator ekonomik, çdo pol interesi, çdo mi po, mund një po, para se mu mbyll procedura të tenderimit, se cilat do t'jenë kushtet e kontratës, cilat do t'jenë sasia e artikujve, ose punëve, ose shërbimeve të cilat prokurohen, dhe normalisht e shem fund e ka po edhe shumën totale të kontratës, përfituesin. Tash ne kemi me kërkesë edhe të shoqërisë civile, ne kemi bën më shumë po këtë kontratë, nuk është problem me një vend. Bile këta tash po thonë që duhet më po edhe si reading, më mund të lexosh me makinave dhe na do të jemi në proces me po platforma deri ku edhe sa mundson një gjë të tillë. Mirë, po më thonë që prokurimi publik Kosovë nuk është transparent, nuk ka qenë transparent.
Para se të vazhdoj ta elaboroj me përfaqësues të shoqërisë civile që ju monitorojnë, e çu shpjegojmë tash këtë faktin, domethënë në aspektin e legjislacionit edhe këtyre mekanizmave, zoti Uka, ju po thoni që është një transparencë e prokurimit, po. E çu shpjegohet kjo mungesa llogaridhënies tash? Që është tjetër. Mirë, vetëm na shpjegoni ju, po, cili është vlerësimi juaj? Se s'ka llogaridhënie me cilën se veprimtaritë korruptive në këto zyra të prokurimit, edhe përkundër se po u hapën, po janë transparente, prapë domethënë nasi korrupsion, veprimtari korruptive, të korruptuar, e kemi e folim pak me rezervë. Sepse, unë për thëmë për përvojës time, edhe të specifika që ka prokurimi publik vete, se para se me thonë që një njëri është i korruptuar, duhet me ponë nëse ka vepru në kundërshtim me ligjin, nëse ka shkel ligjin, nëse shkelja ligjit ka prodhu dame, për autoritetin kontratues, për buxhetin, iniciohet procedura për me verifiku hetuesit, hetimet, e verifikojnë nëse i tili person e ka bo me qëllim, a ka bo pa qëllim, po mos dije, për shumë, edhe deri ta vjen ai nocioni për kufizimi që është i korruptuar, baja ki shkon gjatë. Është një agjenci që lufton korrupsionin edhe cila do duhej të vrente, të bashkëpunonte me palët për me konstatu kur një zyrtar është i korruptuar. Pra në këtë drejtim e kena pak një farë e kena dhe nuk e kena se, për shembull, nëse flasim tash për këtë pjesën e ndjekjes, e përmana një për agencionet, edhe institucionet e drejtësisë, atëri shohim që janë përfaqësues në sistem prokurorial, në sistem gjyqësor, produkt aferës për shembull të përgjimeve pronto, dhe natyrisht ndjekja. Po flasim pra për institucione të politizuara, të cilat natyrisht pamundsojnë ndjekjen e këtyre veprimtarive në zyrat e prokurimit, ku prap jo formalisht, po praktikisht ka zyrtarë të partive politike që janë pjesë e këtyre zyra. Po besoj që përfaqësues të shoqërisë civile ndoshta kishin elaboruar më shumë. Zoti Zena, zonja Ndimoni, sa kjo transparencë po mundësën që me i majtë edhe llogaridhënës, apo përkthehet kjo edhe në këtë rezultat? Okej, kemi një transparencë, po mungën një llogaridhënie. Kemi një rast, në fakt, po bëhet rasti i dytë, sipas dita gjasave, me Ministrinë e Infrastrukturës, ne kemi fituar një lëndë, thotë, ndavë është refuzu qasja në kërkesë zyrtare me pas kontratën e autostradës Prishtinë-Prizren. Nuk e kem pas, e kemi fitu lëndën në gjykatën themelore. Ministria është anku, nuk na ka dhënë qasje, lënda është në gjykatë apelit, ende jem të prit një vendim. Inshallah jo 10 vjetë si të kalumen. Praktik është. Po, kështu që prap kem bë kërkesë për kontratën, në fakt dosjen e tenderit komplet në këtë rast për këtë autostradën tjetër Prishtinë-Gjilan dhe Ybarë që është. Nuk në është këty përgjigje, jemi në procedura si pas ligjit për qasin dokumente publike, cilat na edhe mundsojnë dhe të ankesën të avokati i popullit, mas ne pas ankesës të shohim rekomandimin e tyre nëse dhe aty në pju jepën na i sqarim pse nuk e kemi këtë kontrat. Llogaridhënia mbetet prap shtetësues, pajtohemi edhe të gjithë këtu se e kemi një sistem çfarë e kemi, po prap mendoj se shoqëria civile dhe media në përgjithësi duhet bërë më shumë dhe duhet ngritin çështjet konkrete të cilat janë që të rritet në këtë rast edhe llogaridhënia. Zoti Zena? Po, unë e kam një dilemë faktu, nuk e di nëse prokurorët nuk e din, apo nuk dojnë me e ditë problemet në prokurim publik. Në vazhdimsi, po zbulohen afera të ndryshme me keqpërdorime saj përket qoftë dhënies së kontratave, qoftë implementimit të tyre, edhe nuk kemi me të vërtet kur fa reagimit të këtyre institucionëve, është e pakuptimta edhe për keqardhje. Mirë po që është koha fundit që ne të fokusohemi në këtë problematik, pra ta shohim se pse po ngecë ndjekja e rasteve të korrupsionit. Pajtohem se ne nuk mund ta shpallim fajtor shoqëria civile, mediat nuk mund ta shpall fajtor, as nuk e kemi ndërmend ta bëjmë këtë. Mirë po sa herë që evidentojmë shkelje, ne do t'i bëjmë publike. Shkelje për shembull ku rritet TVSH-ja më tepër se sa që është e përcaktuar me ligj, ku artikujt në vend se të dorëzohen ashtu siç kanë qenë të përcaktuar në kontratë dorëzohen të vjetër. Ku artikujt porositën vetëm ato pjesë të kontratës cilat janë shtrejta, ku kriteret e kontratës i përshtatën vetëm një operatori, zbulohen nëse jo në baza ditore, në baza mujore gjithsesi nga organizatat monitoruese edhe mediat. Unë personalisht as një ftesë asnjëherë nuk e kam marrë prej asnjë prokurori për me dëshmu lidhje me këto raste që po i ekspozojmë ose që po i flasim, edhe kisha prit
me dëshirë një ftesë tillë që me nda këto raporte edhe këto dane. Kjo bëjmë edhe një ftesë publikisht, iftojmë prokurorinë që t'i pyesim edhe që thjesht gjetjet cilat janë vazhdimisht nga ana e përfaqësuesve të shoqënisë civile, në këtë rast edhe nga IKD edhe nga UD+, edhe nga organizata tjera që të shqyrtohen dhe mos të mbesin vetëm raportet mira për cilat po marrim komente, për cilat nuk po prodhojnë rezultat. Edhe absolutisht nëse do ta kishim këtë reagim, do të mund të flisnim se deri në çfarë faze po arrin ndoshta hetimet, nëse po ngriten akuzat ose diçka të ngjashme, mirë po që aktualisht ka vetëm një kthim të shpinës nga ana e institucioneve të ndjekjes, edhe thjesht nuk është se merren me këto raste. E vetmja përgjigje që na e marrim në këto takime të cilat i mbajmë her pas here është se është një fushë e komplikuar, nuk kemi kapacitete dhe nuk e kuptoj mirë, po unë nuk kuptoj se çysh mundet me u evidentu një problem i tillë. U pajtum që është burim i madh i korrupsionit, ndoshta kryesori Prokurimi Publik. Atëherë pse Akademia e Drejtësisë ose pse Këshilli Prokurorial nuk merr masa që t'i shtojnë këto kapacitete. Madje edhe në rekrutimet e fundit për ekspert që i ka pas prokuroria, ne nuk kemi vrejtë se është angazhuar ndonjë njas i fushës së Prokurimit Publik. Aty kemi gjithçfarë lloj të ekspertëve përveç këtyre të Prokurimit Publik. Në anën tjetër, pjesa kryesore e buxhetit neve na shpenzohet përmes këtyre procedurave, të cilat dorën zemër janë të komplikuara, por nuk janë shkencë raketore. Është diçka që kuptohet lehtë. Na që kemi nevojë me i kuptu si organizata, dikush më shpejt e dikush më ngadalë i mësojmë, edhe po ashtu i mësojnë zyrtarët e prokurimit në për institucione, kompanit, vetëm që nuk e dinë ligjin e prokurimit janë prokurorët edhe policë, njerëz që janë të thirrur me ju kërku llogari aty në cilët e shkelin këtë ligj dhe ligje tjera që janë përcjellse. Faleminderit, zoti Uka, po më intereson shumë krejt këto që po i diskutojmë, janë problemet cilat e rëndojnë situatën në fushën e Prokurimit Publik. U fol edhe për këtë pjesën e transparencës, por edhe llogaridhënies, se cila në fakt po mungon dhe si duket më shumë është tek faktori njeri. Çka janë hapa tjerë që do të ndërmerren edhe nga KRPP në mënyrë që të adresohet sa më shumë edhe transparenca nëse ka hapësirë, edhe llogaridhënia. Nëse më lejon para se më përgjigj pyetje Meta Bosh besnikut më duhet për raportin e progresit, unë 2 ditë më herët si pjesë e ndërkomiteteve për reformën e administratës publike në kuadër të përmbushjes së kritereve për mëson, e kemi pas raportin tonë si KRPP lidhur me Prokurimin Publik, edhe një takim paraprak me ta rreth 2 orë të shpjegu të gjitha veprimet që ka ndërmarrë KRPP-ja këto 3 vitet e fundit posaçërisht, edhe lidhur me përdorimin e platformës prokurimit elektronik edhe të transparencës. Edhe unë jam i bindën që ka qenë për të gjitha institucioneve prezente aty, ka qenë debat i hapur, një raportim i hapur, ne kemi marrë falënderime prej Komisionit Evropian, prej ekspertëve që kanë ardhur me verifiku këto gjëra. Edhe kanë thonë që jemi 6 muaj para afateve që kemi përsaktuar për përmbushje. Prandaj këtë drejtim unë besoj që duhet me mbyll këtë çështje, çështja e sistemit, e transparencës, e legjislacionit. Kosova është një ndër vendet më të përgatitura në këtë drejtim. Çështja e dytë të llogaridhënia. Ky është problemi më i madh i Kosovës në gjitha sferat, jo vetëm Prokurimin Publik. Shikoni, nëse e shqetësojmë tërë procesin e Prokurimit Publik, i cili përfshin 3 faza. Fazën e parë që ka të bëjë me fazën e planifikimit, përgatitjes nevojave të kërkesave, të aprovimit tyre, të arsyeshmërisë tyre, asnjë lloj monitorimi nuk bëhet. Në fazën e implementimit të aktiviteteve të prokurimit krejt jemi aty. E kemi bërë transparencën maksimale të mundshme, po them, është maksimale e mundshme tash për tash. Dhe në fazën e implementimit të kontratave askush nuk merret me to. Pra të gjithë po merremi me çështjen e implementimit të aktivitet, edhe mirë që po merremi, sepse normalisht që këtu ma pak mundësi ka për me kur e kufizoj, mirë po çështja e implementimit kontratës është themra e akilit në fushën e prokurimit publik. Është pjesa më me përkthy kështu për popullin e vjen që dikush që merr me tender me marru në shkollë. Ton po kthyrëm drejtorët janë tenderin, kur kush nuk kthyer çu shpjegoj kontratën. Është pasojë ajo. Nëse tenderin e merr tu i premtu institucionit që 10% ose 20% kam e të dhonë ty, e që tash bjen këtë fushën e jujt për gaditet, transparencës, nëse te ja mundëson me këtë sistem prokurimit që ki, që
zyrtari mi marë 20%. Ku jam mëson sistemin, cilën fazë? Ku jam mëson? E qyshin kënë obligimet e institucionit, qyshin çështje brendshme një kompani që fito kontratën, qyshin bërsh të një institucion, nëse sistemi s'po jam mundësoj. Absolutikisht, në asë një formë, të regom atin cilën aspekt sistemi për jam mundëson dikur në një institucione. Që për shumë, ta shumë praktikisht. Po bërë praktik nga po vlosë. Për shumë, nëse bashkë paralelisht kësaj avancimit të legislacion, paralelisht hapjes, paralelisht transparencës, ka shku edhe sofistikimi i metodologjisë qysh me u bo aferat korruptive. Për shumë sot, në specifikat të nderit, ti e vizaton kompanin për cilën e përgadit kontrolë. Cilin rast? Ka x raste. Kështu, për shumë, këtu ju thanë, për shumë parafolësit, ju sfiduan me kontratën e fundit, më kapitalit që është, kjo për Gjiljan. Edhanë që kanë bërë kërkes, por nuk është e qasshme. Unë e ku barë... Ju e kemë bërë të ministria. Okej, ju po thoni që... Ju po thoni që... Po jam ju dhonë qasje? Kontrata, më në kontrata si kemi. Ju po thoni që po i hap një kontrata tash, për publikun. Thamë që ka fillu prej shtatorë. Ajo kontrata është e mahershme, nuk e kam rritë shtatorin. Unë e ku marë në trajtim këtë punën e kësaj kontrate, edhe unë s'kam pas qasin to, edhe pse këm bërë kërkes, për me pas, e kom pas një raport të ekspertit shqyrtus, i cili ka gjetë shkele, sepse bët fjallë për 8 lote në këtë aktivitet prokurimi, edhe ekspertit shqyrtus ka gjetë shkele në së cilin prej 8 loteve. Edhe një prej përfundimeve të ti është, sigur, edhe sigur, të ndroshin këta operatorë që i kanë fitur, me janë ndru vend, këta e në shpallë përgjeshëm të tetit, edhe të tetit kanë konkuru në se cilin prej 8 loteve. Vetëm sigur të ndroheshin vendet me këshyra aty ku ka qenë ma i lirë, bugjetit të Kosovës do t'i kurseshin miliona euro. Edhe OSHP-ja që ka vendosë këtë raz, ka vendosë, ka konstatu që ka shkelje të vogla, por ka thënë që në regull është. Të lutem, për folën për një sektor tjetë, të lutem. Ma përdosin për vendim të OSHP-s, OSHP-ja është gjykat, o zëtni. Kër folë për sistemin, edhe folë për institucionin... Në raport me bugjetin. A ka në i pik djeshmerie për milionin e bugjetin. Ose sot për shumë, para 2-3 dite, më shkruan dikush për Mitrovic, thot 2 milion... Vetëm si rast, ashtu po dhe. Për shkak që 3 kamionave ju ka dalë registrimi, i është donë kontrota një kompanije tjetër, vetëm për këtë shkak, edhe pse ajo ishte 2 milion euro ma shtrajt. Vetëm pse 3 kamionat i pas ka dalë registrimi. Është punë pak orësh që munën... Sistemi prokurimit, sistemi funksionë kështu. është një sistem që përcaktohen rregullat e lojës. Edhe rregullat e lojës duhet me analizu, a janë fair, a janë ato që mundësoj, ju thatë më heret një akuzë që sistemi ja mundëson dikuj me marrë 10%, unë nuk e di ku ja mundëson sistemi. As legislacioni. Po thukë qëre implementimin. Po qërë akilit është implementimi. Po folën për 2 gjona tjera. Se ka problemin në implementim. Se një kompani detyrohet ose të kursej pare për t'i dhe një zyrtari, nëse s'ka hinë bërsh për para. Po pse aje është detyru? Kush e ka detyru? Pse e në shko prokurimi ka dhënë që për milisë sa nuk ka 10%? Ku më shku prokurorisë? Këtë adresë më shku prokurorie kanë krejt. Shkene prokurorisë jenë dosta të tjetë. Pyetja është. Jo, nuk kemi të tërkon që të prokurorives du të mështim vetem. Raporti i për Kosovë që shto që s'ko kompetencë të mjaftushme të prokurorve, po asë numër të mjaftushëm në Po kjo nuk është çështje sistemi prokurimin publik, është çështje prokurorive. Që e monitorojnë sistematikisht monitorimin. Zoti Zena, jemi krejt në fund, do me thonë qëka është zgjidhja qysh me ardhë deri te mbajtja e këtyre zyrtarëve llogaridhënës. Duke e lanë anash këtë punën e hetimit nga prokuroria dhe dështimit të rregull të akuzave që lidhen me rastet e prokurimit publik, mendoj që tash fokusi jonë duhet me shku aty me pasë si po menaxhojnë këto kontrata. E kam pak një mendim pak më ndryshe se Besniku në këtë aspekt. Shumë herë nuk ka lidhje çmimi përfundimtari kontratës nëse është për 1 milion ose 2 milion ma i shtrejt për shkak se kjo nëse jepet me një çmim shumë të po përkthehet me një kvalitet tepër dopt të punimeve në terren.
ju i shihni sot se një prej problemeve kryesore janë këto çmime shumë të ulta. Zyrtarisht na po i kursejmë buxhetet shumë pare. Po në anën tjetër po i harxojmë tepër shumë të investu shumë shpesh ose të mos marr kualitetin e duhur. Ju ndoshta nuk e besoni, po në Kosovë sot qerdhët ose institucionet blejnë hamburger me 10 cent ose 5 cent ose diçka të ngjashme. Në shikim të parë, ky është një kursim shumë i mirë se dallon shumë me çmimin e tregut, po para mendoni se çka mundet me ndodh mas kësaj, se çka fshehet mas kësaj. Është vjedhja me sasi, është vjedhja me cilësi, mundet me ardhë dhe deri te mungesa. Veç këta, besiku ju referu kontratës për Gjiljan, ati ki 8 lodhë, dhe nëse një kompani se ka fitu dikun të një lot, se ka fitu për shkak të çmimit, nuk dashta me hyrë aty. Një lot tjetër që është e njëjta kompani, pra, prapë që atë kompani e ke në autostradë. Është pak rast ma specifik me zbërthy, për shembull, çfarë ndriçimi ka me u përdorës aty, ose çfarë kualiteti asfaltit. Po është një autostradë. Po është një autostradë, po çaj autostradë nëse ndërtohet me si çmime, jo normalisht ta kemi me përfundu, pa e pas as autostradën, as buxhetin në llogaritë institucioneve. Tash Ministrinë e Infrastrukturës dorën zamër e kemi kampion për manipulime me Prokurimin Publik, po që më tutje na duhemi me pas se qysh kemi mi forcu këto mekanizmat e kontrollit të cilësisë në Prokurim Publik. Nëse kemi 10 milion euro ose 100 milion euro që investojmë në një kontratë publike, pse mos të investojmë një 10% kësaj shumës të një kompani profesionale e cila e mbikëqyrë dhe na siguron se na po e marrim kualitetin që po e pagujmë. Aktualisht mbikëqyrja bëhet prej menaxherëve të kontratave, që janë punëtorë të institucioneve në shumicën e rasteve, ka raste kur pra angazhohen kompani, mirë po cilët as nuk kanë kohë, as nuk kanë dije dhe as mekanizma që ta bëjnë këtë verifikim, edhe kur bëhet vjen presioni politik që i shtin me i pranu punët ashtu qysh janë bënë në terren edhe me u kry pagesat në fund. Zoti Juka, edhe në fund zonja Nimoni. Unë dasha veç edhe njerë me bo një dalje po mundohëna. Nëse flasëm në aspektin e institucionit edhe të procesit, zinxhirit, se si rrjedh procesi, atëherë na duhet me identifiku ku janë problemet. Pra, unë nuk muj me pranu që sistemi nuk është në vend dhe që nuk ka mundësën të gjitha mundësit për me luftu edhe kundër keqpërdorime dhe kundër korupcionit. Është halka të tjera, për rastin e Gjelanit, unë po flas, besniku për përmend që një gjykat, sepse është po jashtë një gjykat administrative, është një gjykat. Edhe kur një gjykatë të shon një vendim, nuk di se çfarë do me bëj sistemi më rropa. Gjykata vetë pranon që ka pas gabime. Po, të lutem, kjo çështje do më pranon që ka pas gabime dhe thotë në rregull. Nëse hecëm më tutje në çështjen e pranimit të punëve të pa kryera si duhet apo furnizimeve, atëherë duhet me rrit mekanizmat e kontrollit atje. Nuk mundesh me thonë që sistemi, desa në shku kontrata, i ka fajet se ky ka marrë 10%, si ka marrë 10%, dhe tash për implementon kontratën keq. Fundit, ati që implementon kontratën, shumica e njerëzve profesional, këtë pjesën e çmimeve e afshin kontratës krejt. Mu të më intereson çmimi. Mu më intereson të me i pru sasit edhe punët dhe shërbimet me kryt qësh duhet. Edhe në këtë drejtim, jam i sigurt, unë ju garantoj, në bazë përvojës që kam, që po të sigurohet një mekanizëm i fuqishëm i kontrollit në zbatimin e kontratave, kjo ka minimizohet se kërkush është bëllon me 10% dhe me përmbush kontratën e 100%. Ndërsa asaj, për këtë pyetjes suaj më herët, se s'kam që me metasiuve bërgjë, rreth asaj se si na mendojmë, si KRPP, çfarë KRPP-ja ka vonë këtë drejtim, KRPP-ja me ndryshimet e vazhdueshme legislative, tash është proces edhe ndryshimet e ligjit, neve kemi parapo disa veprime të cilat i minimizojnë këtë mundësi. Për shembull në fushën e implementimit e vlerësimit, edhe implementimit të aktivitetit prokurimit, neve përshërtojmë mundësinë që tash me këtë ligjin aktual, por nëse ligji nuk mujna, sepse dihet ligji nuk e ndron KRPP-ja, duhet me kalu procedura parlamentare, që ta futim në përdorim sistemin e vedeklarimit, që ky sistem e minimizon në skajshmëri procesin e vlerësimit tenderve, sepse len pak hapësira mu manipulu me çështje i pari, i dyti, i treti, i pesti, po merret vetëm me fituesin i cili i plotson kushtet dhe vetëm ky operator ekonomik do të dorëzoj gjitha dëshmitë e kërkuame fizikisht në mënyrë që autoriteti kontraktues ta propozoj për kontratë. Prandaj këto veprime, edhe veprimet që kemi bërë me funksionalizimin e platformës, që i ka mundësu, po them edhe një herë publikisht, i ka mundësu çdo kujt që ka interes, edhe gazetarëve, edhe qytetarëve, edhe çdo njeri me pasqasje, është maksimal.
Edhe kjo, në këtë drejtim, KRPP është e hapur edhe për shoqërinë civile, edhe për gazetarët, të gjitha vërejtjet, komentet, sugjerimet, rekomandimet që mund mi pas janë mirëseardhën edhe në legislativ, edhe në i prokurim, edhe në veprimet që merr KRPP në çfarëdo aspekti. Faleminderit, besoj që shoqëria civile në këtë drejtim jep kontribut si zakonisht. Për fund, zonja Nimani, folëm për krejt këtë pjesë, platforma a do të ketë risi tjera edhe çka mund të presin është gjitha ata ulëmtues që janë në mënyrë që ta kenë sa më të lehtë ta zbulojnë çdo keqpërdorim të mundshëm në prokurimin publik. Po, vetëm platforma, si që thashtë edhe më herët, do të përditësohet vazhdimisht me gjitha kontratat e reja që do të hyjnë nga KRPP-ja. Në të njëjtën kohë jemi duke punuar në drejtim që kontratat e kaluara, do të thotë edhe viteve të mëhershme të futen manualisht, do të thotë se për shkak të gabimeve teknike ato do të përmirësohen. Dhe gjithashtu pas publikimit të kontratave nga disa komuna të Kosovës, jemi edhe në njëjtën kohë edhe në bashkëpunim me KRPP-n ta shohim mundësinë e përfshirjes së këtyre kontratave në portalin tonë. Faleminderit shumë, zonja Nimani, zoti Zena, zoti Uka dhe zoti Krasniqi, kaq kishim kohë për këtë emision, për këtë debat. Shikues nderuar, kaq kishim kohë për këtë emision. Të gjithë ju që keni tema për të na sugjeruar, mos hezitoni të na shkruani në adresën tonë elektronike. Ne do të vazhdojmë që të merremi sërish me prokurimin publik dhe do t'ju mbajmë të informuar për të gjitha risit. Deri në emisionin e radhës nga unë Betimi, mirëmbëjtje.